Në kohën kur flitet për një afrim të qëndrimeve mes Shqipërisë dhe Greqisë, Ministri i Jashtëm Kocjas thosot se Greqia për Shqipërinë ka 4 kushte shtesë. Kocjas thotë se Shqipëria duhet të njohë minoritetin grek edhe jashtë 2 zonave që janë përcaktuar në kohën e Enver Hoxhës, ndërsa tregon arsyen se pse Greqia i hoqi nën shtetësinë kryetarit të Bashkisë Himare. Ministri i Jashtëm grek Nikos Kocjas tha paraditën e kësaj të njëjtej për televizionin publik grek se është gabuar me mbështetjen pa kushte ndaj Shqipërisë. Όπως γνωρίζετε η Αλβανία Siç duhet ta dini, Shqipëria është vend kandidat për antar në Bashkimin Evropian. Për fat të keq, këto kandidatura u dhan pa kushte nga qeveritë e mëparshme greke. Kocjas tha se kjo çështje duhet marrë zgjidhje tani më që kërkohet mbështetja për hapjen e negociatave, ku një nga kushtet e vëna nga Greqia fqinje është edhe mbrojtja e të drejtës së pronës për gjithë minoritetin. Τώρα, για να ανοίξουν οι διαπραγματεύσεις, Që të hapen negociatat për antarësim, duhet që këto vende të plotësojnë disa kërkesa. Shqipërisë Komisioni Evropian i vuri si kusht reformën e sistemit gjyqësor dhe ne i shtuam edhe 4 të tjera. Sipas Kocjas, nuk mund vazhdohet me reformën e Enver Hoxhës që njinte si minoritar vetëm ata që banonin në 2 zona. Dhe nëse ai zhvendosej nga fshati i tij për në një tjetër qytet apo Tiranë, nuk e gëzonte më këtë status. Kjo gjë tani ka jo vetëm vëmendjen e qeverisë greke, por edhe mbështetjen e Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara. η Ελλάδα παλεύει να αποδοθούν οι τίτλοι. Greqia po punon që të jepen titujt e pronësisë në mënyrë që të jenë të sankcionuara edhe ligjërisht të drejtat e atyre që duan të shesin apo ua shtetëzon shteti për nevojat e tij. Se këtu nuk shqetësohemi për sekuestrimin e pronave të imariotëve, por nga që nuk po flitet për kompensim. Kocjas konfirmoi masën drastike për heqjen e nënshtetësisë greke të kryebashkiakut të Himarës. Οι πολιτικοί οι οποίοι Politikanët që nuk respektojnë të drejtat e minoritetit grek nuk mund të kenë nënshtetësinë greke. Për fat të keq, nuk e di se çfarë kanë bërë qeveritë e mëparshme dhe kanë marrë nënshtetësinë greke edhe tipa të çuditshëm, ndërta edhe kryebashkiaku i Himarës. Ne u hoqëm nënshtetësinë sepse nuk mund të jesh shtetas grek dhe në të njëjtën kohë të shkelësh të drejtat e minoritetit grek. Ky reagim vjen në një moment kur u fol për një afrim të qëndrimeve në funksion të zgjidhjes së problemeve mes 2 vendeve. Kocjas takoi pak ditë më parë në New York ministrin e jashtëm Bushati, i cili foli për një dëshirë greke për të zgjidhur problemet dhe për nisjen e bisedimeve në nivel ekspertësh për t'i paraqitur më pas 2 kryeministrave. Lidhemi tani me parlamentin, ku është duke folur live kryetari i Partisë Demokratike zoti Lulzim Basha. E ndjekim për pak çaste. Policia kur ti ishe kryeministër tha gjetëm 100 ton, se ka 3 vjet që nuk del droga Lazarati. Po mi, po ti u fute, dakord. Dhe patëm shtetin time kur u futen Lazarati. 2 gjëra tash. Kujdes popullsinë civile, kujdes policët. Më thuaj pak, ku i ke ti bandat e Lazaratit? Ku i ke trafikantët e mëdhenj Lazaratit? Nuk i kape dot. Pse i kishe me vete? Se ndërkohë bëj plani për ta bërë gjithë Shqipërinë Lazarat dhe ti e bëre gjithë Shqipërinë Lazarat. Ironikisht, i vetmi vend ku nuk u rrit drogë ishte Lazarati. Ku do tjetër, edhe në Dibre çove drogën. Kush e bëri këtë? Partia Demokratike, opozita. Imperialistët e huaj, ti e bëre Edi Rama. Dhe këtu erdhe me gjysmë zëri ditën e parë në parlament dhe na njohin e kredin që pas kemi bërë luftën tonë, po ti në radh parë duhet i kërkosh falje shqiptarëve. Ai premtove në tetor 2016, në dhjetor 2016 do të hapin negociatat. E do se e keme zënë me figura. A e premtove ti? Sa heri ke premtuar negociatat? Nuk hape negociatat. S'kam fuqi unë t'i blokoj negociatat, jo. Fuqin për t'i blokuar negociatat e ka vetëm qeveria dhe e ke blokuar. Sepse ti qeveris me krimin, që më akuzon mua se bëj politik me krimin, ti qeveris me krimin. Qa do të flasur? Ishte publikimi pamjeve filmike që tregojnë sjelljen e dyshim të policëve të përfshirë në incidentin e para një jave në Elbasan që shkaktoi debat në kuvend. Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha akuzoi edhe ministrin e Brendshëm Xhafaj për të cilin kërkoi largimin. Ndërkohë, ministri Xhafaj foli për herë të parë duke thënë se ngjarja e Elbasanit po hetohet dhe se është pjesë e një serie ngjarjesh të vjetra. E ndjekim. Faktet kriminale, një pjesë e cilave janë bërë publike prej medias, janë të lidhura me ngjarje kriminale, vrasje apo tentativa vrasjesh, dhe jo vetëm ato, të cilat datojnë prej vitit 2005, vazhdojnë në vitin 2006, në vitin 2009, në vitin 2011, 2012, 2015 dhe 2016. Nga ana tjetër, është fakt i vërtet që ngjarjet e fundit të Elbasanit janë rrjedhoj e veprimit
në rritje të policisë shtetit kundër elementve kriminal, pa dallime të çfarëdo lloji, si dhe kundër potencialit të tyre kriminal. Si Ministri i Brendshëm, kam urdhëruar zhvillimin e një analize të plot dhe të detajuar të situatës në këtë qytet. Kam urdhëruar drejtuesit kryesor të hetimit në policinë e shtetit të instalohen dhe fokusohen në Elbasan. Kam kërkuar të analizojmë jo thjesht dhe vetëm ngjarjen e ndodhur, sikur se është pasqyruar në media, e cila ka në vetvete problematikat e saj, por një analizë shumë të plotë që të nxjerrë në pa shkaqet e vërteta të situatës kriminale. Ky është Top Channel. Një oficer policie i dorëhequr nga detyra pak muaj më parë është arrestuar pas rezultonte i dënuar në Itali për vjedhje. Kërkesa për ekstradimin e tij kishte ardhur në Tiranë prej disa vitesh, në një kohë kur ai mbante poste të larta drejtuese në polici. Në kohën kur po trumpetohet ka shumë për vettingun në polici, një rast i rëndë është tentuar të mbahet larg syve të publikut. Ky është njoftimi i policisë së Durrësit i datës 22 shtator, ku jepen vetëm inicialet e një personi që është arrestuar me qëllim ekstradimi në Itali. Por në fakt bëhet fjalë për Dritan Gjindolin, ish zyrtar i lartë i policisë deri pak muaj më parë. 39 vjeçari është dënuar me 10 vite burg nga gjykata e apelit të Bolonjës për veprat penale të vjedhjes dhe falsifikimit. Dënimi është dhënë që në vitin 2013, por Gjindoli ka vijuar të mbajë poste të larta në polici për disa vite. Gjindoli me gradën komisar ka mbajtur detyrën e shefit të sektorit të vrasjeve dhe krimeve të rënda në policinë e Tiranës, zëvendës drejtori i kufirit në Vlorë, madje edhe në drejtorinë e përgjithshme të policisë në departamentin e krimit të organizuar, para se të jep të dorëheqjen pak kohë më parë. Autoritetet italiane i kanë dorëzuar dosin homologëve shqiptar që në vitin 2013, por Interpol Tirana e ka shpallur në kërkim vetëm në qershor të 2017-s, pasi Dritan Gjindoli dyshohet se ka mbajtur edhe emrin Artan, por gjurmët e gishtave kanë konfirmuar se bëhet fjalë për të njëjtin person. Kosova do të kërkojë përfshirjen e Shteteve të Bashkuara në dialogun mes Prishtinës dhe Beogradit. Deri më tani, në mes të dialogut si nxitës ka qenë vetëm Bashkimi Evropian. Presidenti i Kosovës, Hashim Thaçi, do të pritet në Shtëpinë e Bardhë nga zëvendës presidenti Mike Pence, ku do të paraqesë këtë kërkesë. Zyrtarët në Prishtinë njoftojnë se kreu i shtetit Hashim Thaçi do të pritet së shpejti në Shtëpinë e Bardhë nga zëvendës presidenti amerikan Mike Pence. Një zhvillim i tillë konsiderohet si tejet i rëndësishëm nga presidenca kosovare. Thaçi, siç shpjegohet në faqen online të saj, do të kërkojë vazhdimin e mbështetjes amerikane për forcimin e pozitës ndërkombëtare të Kosovës, zhvillimin e saj ekonomik dhe integrimin në institucionet euroatlantike. Por theksi do të vihet në mënyrë të veçantë edhe tek përfshirja e Shteteve të Bashkuara në fazën e fundit të procesit të dialogut Kosovë-Serbi. Ndërmjetësuesi i bisedimeve është bloku evropian, por Thaçi këmbgul që dhe Washingtoni të ketë një rol aktiv në këtë dialog, të cilin e sheh si mënyrën e vetme për fashitjen e mosmarrveshjeve. Presidenti i Kosovës u takua tani vonë në New York me homologun e tij serb Aleksandar Vučić në margjinat e Asamblesë së Përgjithshme të OKB-s. Në njoftimin e lëshuar nga zyra e Mogherinit me atë rast, thuaj se dy liderët vazhduan diskutimet për fazën e re të dialogut dhe shqyrtuan gjithashtu përparimin e bërë në zbatimin e marrëveshjes për drejtësinë, e cila do të hyjë në fuqi në 17 tetor. Përpara vizitës në SBA, Thaçi do të pritet në Vatikan nga Papa Francesk, me të cilin do të bisedojë për krijimin e komisionit mbi të vërtetën dhe pajtimin, si dhe procesin e normalizimit Kosovë-Serbi, që synon për mbylljen e konfliktit shekullor dhe pajtimin mes dy shteteve e popujve. Ish ambasadori i Shteteve të Bashkuara në Shqipëri, Aleksandër Arvizu, është të larguar nga Departamenti i Shtetit. Pas largimit nga Shqipëria, ai kryente detyrën e ndihmës sekretarit të dytë të Shtetit për sigurinë dhe drogën. Ishte bashkëshortja e tij që tregoi arsyeën e largimit. Ish ambasadori amerikan në vendin tonë, Aleksandër Arvizu, do të mbyll detyrën e tij si ndihmës i dytë i sekretarit të Shtetit për sigurinë dhe drogën në Departamentin Amerikan të Shtetit, detyrë me të cilën e ka vizituar 2 herë Shqipërinë pas mandatit të tij si ambasador në periudhën 2010-2015. Në fakt, largimi i tij nga Departamenti i Shtetit ka ardhur si një vendim personal. Lajmin për vendimin e tij e dha bashkëshortja në rrjetet sociale, por vetë ish ambasadori i kontaktuar nga portali politico.al tha se vendimi i tij erdhi në një moment kur nuk i kërkuan as të largohej e as të qëndronte në këtë detyrë. Aleksandër Arvizu në Shqipëri konsumoi një mandat 5 vjeçar, një vit më shumë se sa afati zyrtar për shkak të bllokimit asokohet të emërimeve të diplomatëve të rinj nga Departamenti i Shtetit. Hera e fundit kur Arvizu ishte në Shqipëri datoi në periudhën e krizës politike të këtij fillim viti,
kur zhvilloi takime me kreun e qeverisë Edi Rama, kryetarin e parlamentit Meta dhe kreun e opozitës Basha. Një pjesë e emigrantëve të kthyer në Shqipëri po kërkojnë ndihmën në qendrat e specializuara në Gjirokastër. Specialistët thonë se numri po shtohet, ndërsa edhe një tjetër kategori që kërkon ndihmë më të specializuar është ajo e fëmijëve që lindin me aftësi të kufizuara. Në Gjirokastër është në rritje numri i personave të kthyer rishtas nga emigracioni dhe që vuajnë nga sëmundje mendore. Familjet e tyre janë duke drejtuar kërkesa për mbështetje pranë shërbimit social shtetëror. Rastet e të sëmurëve të pasiguruar në Shqipëri janë të vështira për t'u trajtuar, thot mjeku që drejton kempin lokal Hysni Luka. Rastet duhen shqyrtuar për institucione qërore. Luka të re gjithashtu vëmendjen edhe për një kategori tjetër e cila është në rritje, me fëmijët e lindur me problemet e aftësisë të kufizuar mendore, me sindromën Down apo autizëm. Kemi kritere në bazës së cilave vlerësojmë gjendjen. Pra duhet të paguaj siguracion që po se ka shansin e keq të përfitoj më mbrapa ndihmën, pavarësisht që numri është në rritje, sidomos me emigrantët, të cilët kalojnë një farë kohë sëmuren, andaj dhe vinë këtu paraqiten për të marrë invaliditet, por nuk mundet tek ne. Në institucionin tonë trajtohen rreth 2200 persona me aftësi të kufizuar. Problemi më i madh, më i rëndësishëm që këta persona kanë është që ata nuk kanë qendra ku të trajtohen. Kjo është edhe në përputhje me tendencën që kanë programet e mbrojtjes sociale, që mos kemi një trajtim thjesht mjekësor të tyre, apo një ndihmë, një kontribut financiar, por këta të integrohen. Margariti sqaron se nga ana tjetër ka një rritje të numrit të kujdestarëve për personat paraplegjik, tetraplegjik dhe të sëmur mendor, duke e çuar numrin total të atyre që shërbejnë për këta pacient në 640 persona. Qindra banor të fshatit Imsht në Lushnje protestuan sot se tokat që kishin në përdorim nuk do t'i kenë më. Ato toka janë marrë nga pronari, ndërsa ata për 25 vitesh i punonin jo sipas ligjit 7501, por sipas një vendimi të pushtetit lokal të vitit 90. Tokat që banorët e fshatit Imsht në Lushnje punojnë për 25 vjetësh do t'u kthehen pronarëve. Banorët protestuan duke kërkuar zgjidhje pasi pa toka nuk kanë më çfarë të sigurojnë të ardhura. Ata bllokuan rrugën në qendër të fshatit. Ma ka dhënë urdhër nga bashkia që do marrë tokat dhe ja masin me ish-pronarit tokën joja. Ish-pronarit nuk i njohin fare një, shti fshat. Tërë zona jonë, fshati jonë 2000 banor, kemi patur shpit ma dan lumit, tëra. I zuri lumit do nuk theje. Ta shti na del një ish-pronarit që se njohin fare. Dhe ne nuk e lëshojmë tokën, do rrim barkas të mes gjatës. Nuk e lëm tokën. E kemi me letra, e bëjmë me dokumenta të rregulla dhe ka erdhur atë bashki sot. Se me çfarë vendimi kanë ardhur atë bashki sot për ta matur tokën edhe për t'u dhënë natyrisht pronarit. Që si njohim neve që ata s'janë ekzistues fare. Ora kanë ardhur ata për ne të marr tokën. Tokën e fshatit, tokën tonë. Edhe herën këtu ata ikën ai përsumën e fshatit. Nga 800 dynym tokë buz lumit Seman u ishin dhënë në shfrytëzim banorëve nga kryesia e fshatit dhe jo sipas ligjit 7501. Burime nga bashkia e Lushnjës konfirmojnë për Top Channel se 150 hektar tokë do t'i kthehen pronarit, por nuk sqarohet nëse do t'jepen me qera apo do të ketë ndonjë formë kompensimi. Një vendim për të ikur nga markata e madhe e qytetit të Korçës ka ndezur protestën e tregtarëve. Zonës i ka dalë pronari që kërkon lirimin e hapësirës, ndërsa bashkia ka zgjedhur 2 tregje në periferi të qytetit. Tregtarët e fruta perimeve, mishit dhe bulmetit në markatën e qytetit të Korçës protestuan kundër vendimit për t'i nxjerrë nga ky ambient. Tregtarët duhet të dalin brenda muajit shtator në bazë të një urdhri për lirimin e hapësirës, e cila do t'i kthehet pronarit të truallit. Për 200 tregtarët bashkia ofron 2 hapësira të tjera të përkohshme derisa të përfundojë markata e re, por protestuesit thanë se këto ambiente janë të papërshtatshme. Ku mund të vejmë ne? Nuk na ka dhënë rrugë zgjidhje bashkia. Bashkia ka 5 vjet që e ka shitur dhe e dinte, jemi mbledhur dhe përpara një viti. Kemi kohë që kemi biseduar për punën e pazarit dhe nuk e ve ujë njeri në zjarr. Se ve për arsye sepse gjithë këta njerëz ku do na hedhin, në rrugë do na hedhin. E morën në shitën, edhe na kanë thënë për këtu në kjo magazinë e Axhiut. Po jo, po s'kushte ka ti magazin ka qenë ajo. Ajo në bulmetit do kushte, të vjesh shëndetësia, të vjen akuja të ato. Atje s'ka sa i rim asnjë. Bashkia e Korçës, duke u njohur me këtë shqetësim të këtyre tregtarëve, ka marrë edhe masat për adresimin e këtij problemi. Zgjidhja finale do të jetë padyshim projekti shumë i madh që ne e kemi prezantuar, që është ndërtimi i një merkatoje të re të
produkteve bujqësore dhe blegtorale në qytetin e Korçës. Tregtarët e vegjël duhet të vendosen në 2 tregje të improvizuara në periferi të tregut ushqimor të Korçës. Një pallat për të pastrehet ndërtuar me fondet e entit banesave nuk është hipotekuar edhe pse të pastrehet e librazhdit kanë hyrë në të. Kryetari i bashkisë thotë se pengesa është politike, ndërsa drejtuesit e rinj të hipotekës thonë se hipotekimi do të bëhet shpejt. Edhe pse ka përfunduar një vit më parë, pallati i ndërtuar për të pastrehet në librazhd nuk është vënë ende në funksion. Familjet të cilat me vendim të Këshillit Bashkiak kanë përfituar një apartament me kosto të ulët në këtë pallat, ende vazhdojnë të presin dhe të paguajnë qira për strehimin. Unë me qira, kam 20 vjetë që jetoj me qira akoma. Nerë, po tani s'po marrim do të qelset. Për kryetarin e Bashkisë Librazhdit, një situatë e tillë ka ardhur për shkak të bllokimit nga ana e zyrës së regjistrimit të pasurive të paluajtshme, e cila për një viti zvarrit regjistrimin e pallatit. Sipas kryebashkiakut, kjo bëhet për arsye politike. Kemi hasur një rezistencë nga zyra e hipotekës në Librazhd. Nuk kemi arritur dot të gjejmë gjuhën e komunikimit për regjistrimin e këtij pallati. Çka do të bëndet mundur që familjet të cilat duhet dhe me vendim Këshillit Bashkiak janë miratuar të hynin në shtëpitë e tyre të reja. Drejtuesit aktual të zyrës së regjistrimit pasurive në Librazhd thonë se po kryejnë të gjitha procedurat që ky pallat shumë shpejt të jetë në dispozicion të përfituesve, ndërsa nuk pranojnë të flasin për zvarritjet e mëhershme. Ndërtimi i pallatit për të pastrehet në Librazhd u financua nga enti kombëtar i banesave me një vlerë prej 90 milion lekësh dhe një sipërfaqe prej 998 metër katror. Bashkia e Tiranës ka përfunduar rikonstruksionin e shkollave në njësinë numër 8. E fundit ishte shkolla Siri Kodra. Kjo, tha kryebashkiaku Veliaj, ndihmon që bashkia të orientohet më shumë drejt zonave rurale apo në zonat ku ka degradim të institucioneve arsimore. Pas qendrës së Tiranës, bashkia do t'i përqendrojë investimet e saj në infrastrukturën e shkollave në zonat rurale. Shkollat e reja ofrojnë të njëjtën cilësi shkollimi si të gjithë shkollat e tjera, arsye për të cilën kryebashkiaku Erion Veliaj ftoi prindrit që të mos orientohen vetëm në një grup të vogël shkollash në qytet. Shumica dërmuese e profesorëve që kanë dhënë mësim vitet 70-80 tashmë kanë dalë në pension. Pra, reputacioni nuk mund të rri me tullën dhe me llaçin e shkollës. Reputacioni shku janë njerëzit. Do të thotë që gjithmonë më shumë duhet të kushtojmë rëndësi shkollës që kemi afër, ku kemi çuar dhe mësuesit më të mirë, dhe gjithmonë më pak legjendave urbaneve të viteve 70-80, ku asnjë nga ata mësuesët klasik të asaj epoke nuk është në fuqi aktive sot duke dhënë mësim në këtë shkolla. Ndaj dhe për këtë arsye dua t'i ftoj të gjithë qytetarët të shkojnë tek shkolla e tyre më e afërt. Bashkia e kryeqytetit përfundoi rehabilitimin e shkollave në njësinë numër 8 në Tiranë. Tashmë shkolla Siri Kodra, sipas kryebashkiakut Veliaj, do të pres 600 nxënësit e saj pa problematikat që shoqëronin procesin e mësimit në të shkuarën. Jam shumë mirënjohës që Tirana doli faqe bardhë në këtë fillim të vitit rishkollor dhe fokusin kësaj here e kemi pasur tek infrastruktura që i paraprin ditëve të dimrit. Ndaj dhe investimet më të mëdha kanë qenë në sistemet e ngrohjes dhe në sistemet sportive, gjithashtu për të fuqizuar rolin që ka sporti. Jo detyrimisht për të bërë gjithë sportistë elitar, po për të futur kulturën e një jete të shëndetshme në një qytet që gjithmonë më shumë po ka probleme me obezitetin dhe me shëndetin e fëmijëve që në moshë të vogël. Qeveria e Irakut ka nisur reagimin kundër pavarësisë së Kurdistanit. Bagdadi kërkon marrjen nën kontroll të aeroporteve që ndodhen në zonën që kontrollohet nga minoriteti shumë i madh kurd, që me anë të një referendumi kërkon të shkojë drejt krijimit të shtetit. Vota po në referendumin e së hënës ishte një ëndër e bërë realitet për Kurdistanin, por një thirrje për luftë për Bagdadin dhe aleatët e tij Turqinë dhe Iranin. Pasi sfiduan shtetin islamik, kurdët nuk i trëmben më asgjëje. Megjithatë, presidenti i tyre synon arritjen e një marrëveshje për shkëputjen e rajonit nga pjesa tjetër e Irakut. Në vend të kërcënimeve dhe sanksioneve, tani duhet të ketë një fillim të ri serioz të dialogut, me të cilin do të bëhemi fqinjë të mirë. Por qeveria irakiane nuk do t'ia di për deklaratat e Barzanit. Kryeministri Haider al-Abadi tani është i vendosur t'i zbraps lirit që ka gëzuar deri më sot rajoni autonom. Nëse aeroportet në Irbil dhe Sulejmania nuk do të vendosen nën autoritetin e qeverisë qendrore, Iraku do të pezullojë të gjitha fluturimet ndërkombëtare, deklaroi ai, duke i dhënë kurdëve afat deri të premte në orën 18. Kjo i prek rënd ata. Edhe pse i menaxhojnë vetë të dy këto aeroporte, janë të varur nga Bagdadi për koordinimin e fluturimeve. Abadi kërkoi gjithashtu që të gjitha kalimet toksore, të cilat e lidhin rajonin me vendet fqinj, të hyjnë në kompetencën e qeverisë qendrore, por leadershipi kurd e hodhi poshtë menjëherë këtë pretendim.
Shefi i NATO Stoltenberg dhe sekretari Amerikan i Mbrojtjes James Mattis vizituan Kabulin për të dhënë mesazhin e vazhdimit të mbështetjes. Sipas Mattis, ndihma e huaj parandalon rikthimin e Afganistanit në një parajsë të terroristëve. Sekretari Amerikan i Mbrojtjes dhe shefi i përgjithshëm i NATO-s ishin në Kabul për të ritheksuar mbështetjen ndaj qeverisë afgane. Nga konferenca e përbashkët me James Mattis dhe presidentin Ashraf Ghani, Stoltenberg i tha gazetarëve se rreth 13.000 trupa nga 39 vende janë duke shërbyer aktualisht në këtë vend brenda kornizave të NATO-s, me misionin të ndihmojnë forcat afgane në përpjekjet e tyre stërvitore, të këshillojnë e të mbështesin në luftën kundër rebelëve. Ne do të vazhdojmë të bashkëpunojmë me ta në fusha të ndryshme, përfshirë mbështetjen e forcave speciale afgane, të ndërtojmë forcat e tyre ajrore e të forcojmë komandën dhe kontrollin. NATO-ja është e angazhuar të financojë forcat afgane të sigurisë deri në vitin 2020. Mattis shpjegoi se rritja e re e numrit të trupave amerikane synon të tregojë se Shtetet e Bashkuara nuk do të rriqen nga lufta në Afganistan, por do të vazhdojnë të punojnë me qeverinë atjeshme për të luftuar bashkarisht terrorizmin. E gjithë kjo u bë për të siguruar se Afganistani nuk do të kthehet përsëri në një parajsë të sigurt të terroristëve ndërkombëtar dhe mënyra më e mirë që të ndodhë një gjë e tillë është përmes forcimit të forcave vendase të sigurisë. Pak pas mbërritjes së shefit të Pentagonit në kryeqytetin afgan, një seri raketash goditën zonat në afërsitë të aeroportit të tij. Talibanët deklaruan se shënjestra e tyre ishte sekretari amerikan i mbrojtjes, por në momentin e sulmit ai kishte kohë që ishte larguar prej andej. Vitin tjetër, Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të pranojnë më pak refugjat. Vetëm 45.000 personave do të lejohet hyrja në një lëvizje që çon këtë shifër në më të ultën të regjistruar që prej hyrjes në fuqi të ligjit për refugjatët. Shtetet e Bashkuara ulën kufirin maksimal të pranimit të refugjatëve. Vitin e ardhshëm, administrata amerikane do t'i lejojë hyrjen në Shtetet e Bashkuara vetëm 45.000 personave, shifra më e ulët e regjistruar ndonjëherë që nga hyrja në fuqi e ligjit mbi pranimin e refugjatëve 37 vjet më parë. Qeveria i paraqiti një propozim Kongresit ku parashikohej që vitin e ardhshëm fiskal në Shtetet e Bashkuara të pranojë më pak të huaj, saktësisht 19.000 nga Afrika, 5.000 nga Azia Lindore, 2.000 nga Europa dhe Azia Qendrore, 1.500 nga Amerika Latine dhe Karajibet dhe 17.500 nga Lindja e Mesme, Azia Jugore. Viti fiskal 2018 nis nga tetori 2017 deri në shtator të 2018. Siguria e popullsisë sonë amerikane është shqetësimi ynë i parë, tha një zyrtar i qeverisë amerikane. Ne duhet të sigurohemi që tek ne vijnë vetëm ata njerëz që nuk përbëjnë rrezik për sigurinë e vendit tonë. Gjatë kohës kur në krye të shtëpisë së bardhë ishte Barack Obama, kufiri i refugjatëve të pranuar ishte 110.000. Kufizimi lidhet qartazi me politikat e rrepta të Donald Trumpit ndaj emigrantëve, të cilat presidenti amerikan i justifikon me mbrojtjen kundër terrorizmit. Në vendet e zhvilluara perëndimore, vendi që ka pranuar më shumë refugjatë është Gjermania, me pothuajse 700.000 të tillë të regjistruar në 2016. Kina bllokoi importin e mbetjeve nga Hong Kongu gjatë një fushate kundër plerave të huaja. Janë 24 lloje mbetje të klasifikuara të tilla dhe rezultati në Hong Kong është katastrofik me pirgje të pamenaxhueshëm mbeturinash. Pirgje të tëra gazetash, kutishe, dokumentesh të flakura kanë mbushur plot e përplot pikat e grumbullimit në Hong Kong pasi Kina vendosi 2 muaj më parë ndalimin e importit të 24 llojeve mbeturinash si pjesë e fushatës kundër plerave të huaja dhe ndotjes mjedisore. Hong Kongu është eksportues i rëndësishëm i letrës për riciklim në Kinë dhe arsyeja pse detyrohet të kërkojë një zgjidhje të tillë lidhet me mungesën e hapësirës në qytet që nuk ja lejon ngritjen e fabrikave të veta të riciklimit. Çdo ditë në qendrat e tij të grumbullimit mblidhen 2500 ton letër e hedhur. Pjesa dërmuese e kësaj sasie dërgohej më parë në provincën jugore kineze të Guangdongut, ndërsa ngarkesa më të vogla niseshin drejt Azisë Juglindore. Shpresoj që qeveria e Hong Kongut të komunikojë e të arrijë një kompromis me Pekinin në mënyrën që të shohim bashkë se si mund të zgjidhet sa më mirë kjo situatë. Shqetësimin tim kryesor e përbën mungesa e hapësirës për letra dhe materiale që nuk mund të riciklohen. Drejtori i shoqatës së materialeve të riciklueshme dhe riprodhimit, Jackie Law, thotë se nga gjendja e krijuar, kjo industri po humbet gati $350.000 në ditë. Turistëve u është kërkuar të largohen me urgjencë nga ishulli i Balit. Në malin Agung ka shenja të riaktivizimit të vulkanit, i cili në shpërthimin e fundit në vitin 1963 vrau 1.000 banor, ndërsa lava u shpërnda deri në 7 kilometra. Rreziku i shpërthimit të vulkanit në malin Agung, më i lartë i Balit, ka bërë që vendaset huaj të nxitojnë të largohen kush e kush më parë nga ishulli turistik.
pas gjysmë shekulli qetësie, vulkani po gjymon sërish e gjatë 2 javëve të fundit ka dhënë shenja të qarta reaktivizimi. Autoritetet e ngritën në maksimum nivelin e rrezikut, duke detyruar me mijëra vetë që jetojnë në afërsi të tij të evakuohen sa më shpejt jetë e mundur. Nëse vulkani shpërthen, qëllimi ynë është të garantojmë një shtret të sigurt për të gjithë. Vendet i kemi përcaktuar tashmë, e rëndësishme tani është logjistika, ndarja e ushqimeve dhe pijeve. Kemi një sistem shumë të mirë këtu dhe pjesëtarët e komunitetit ndihmojnë njëri tjetrin. Më shumë se 100 tenda janë ngritur për të strehuar të evakuarit. Njësër vendesh përfshirë Australinë, Singaporin e Shtetet e Bashkuara kanë lëshuar para lajmërimin për pushuesit, megjithatë për momentin fluturimet në zonë vazhdojnë si normalisht. Për herë të fundit, vulkani i malit Agung ka shpërthyer në 1963-shin, duke vrarë më shumë se 1000 banor, ndërsa lava e tij u shpërnda aso kohë në një largësi prej 7 kilometrash.